Nuk përmbahet më Lediana, filmon vete në ashensor duke kapur kështu pjesë intime të trupit të saj. Lediana Prenga është një nga ish konkurentet më të komentuara të emisionit të dashuris. Ajo shtehet e përfolur për jetën e saj private, po ashtu dhe për fotot provokuese që publikon në rrjetet sociale. Së fundmi ajo ka ndezur rrjetin duke publikuar një foto nga ashensori ku tregon format e trupit të saj. Për të ditur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Poza e saj është tepër provokuese pasi shfaqet përballë pasqyrës në ashensor dhe filmon veten duke kapur kështu një pjesë të gjoksit. Kujtojmë se ajo është bërë e njohur në emisionin e dashurisë për historinë e saj me Mevlanin, e cila përfundoi pas daljes nga programi. You